Partia Socialiste shpreh qartë se reformat zgjedhore dhe ajo territoriale do të miratohen me apo pa pjesëmarrjen e opozitës. Në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste, shefi i deputetëve Tauland Balla theksoi se mazhoranca e ka votat e nevojshme për të miratuar reformat. Megjithatë, pjesëmarrja e të djathtëve do t'i bënte diskutimet më gjithëpërfshirëse. E kemi miratuar me dakordsi. Kjo është e vërtetë, por në asnjë rast nuk kemi dhënë dakordsi për të mos bërë asgjë. Ne jemi gati të dëgjojmë në respekt atyre që i kanë zgjedhur palën tjetër apo palët e tjera në kuvendin e Shqipërisë, por ne nuk do të jemi asnjëherë të gatshëm të presim qoftë edhe një ditë, madje as edhe një orë, ata për të punuar së bashku që këto dy reforma të ecin përpara. Nuk kemi asnjë ditë për të humbë. Ligjvënësve të majtë ju drejtua me fjalën e tij te kryetari i Parlamentit Niko Peleshi, i cili listoi dhe një pjesë të ligjeve që duhen miratuar gjatë këtij sesioni. Projektligjet që lidhen me procesin e integrimit natyrisht do të jenë kryefjala dhe prioriteti i pa diskutueshëm që në seancat e para të këtij sesioni ne do shqyrtojmë ndryshimet e kodit penal për përmbushjen e piketave të Bashkimit Evropian, mbrojtjen e territorit, zgjerimin e lirisë së medias dhe mbrojtjen e gazetarëve. Do të miratohen ndryshime në ligjin për organet e qeverisjes së drejtësisë. Pas fjalës së Peleshit dhe Ballës, diskutimet vijuan me raportet e kryetarëve të komisioneve të kuvendit.